Shkodra, qyteti Ardashës, vijon me koncertet e verës. Këtë herë, ansambli qytetit do të sjell këngët qytetare shkodrane. Brunil Dalleshi, përgjej se artit dhe trashëgimis kulturore, shprehet se netët e festave do të vijojnë për ditë me radhë në Shkodër. Dedikohet këngës qytetare shkodrane dhe i dedikohet asaj tradite të cilën Shkodra nuk e hum dot kurrë. Këtu çdo natë do të ketë koncerte të rrymave të ndryshme, të niveleve të ndryshme me artist kombëtar dhe artist ndërkombëtar. Me mbështetjen e Bashkisë së Shkodrës, rrisia e këtyre aktiviteteve është edhe maratona e këngës. Për të vazhduar me maratonën e këngës, e cila rikthehet në Shkodër pas 4 vitesh, për të vazhduar pastaj me një sër grupesh, të cilat kanë preferuar këtë vit të zgjellin qytetin e Shkodrës për të performuar. Shpresoj që publiku të mirëpres, siç është duke mirëpritur edhe sonte, dhe të bashkohet në këtë fest të madhe, të cilën Bashkia Shkodër ka vendosur. Data 28 gusht shënon edhe mbylljen e këtyre aktiviteteve për këtë sezon veror, për t'i hapur rrugën më tej të tjerave në muajt në vazhdim.